Laçi, laçi. Pip, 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 pip. A mendon Benji që kjo është hapja më e mirë për të prezentuar si tifozori pas 4 vitesh munges? Ka që ka pas? Se nuk e ndi eksportin, nuk më konsiderar shumë jashtë kësaj temës, por që do më ndonë flasë për gjera tjera. Unë nuk kam qenë pjesën e hyrjes, unë e kam parë më shumë në për portale, sepse po prisja që të mbaronin këto goldag që të shkoja. Edhe më bërë përshtypje kjo pjesa e tifozave që po prezentun në këtë loj mënyrë, pavarësisht se kishte edhe femër në stadion, edhe nuk e di, nuk u përmbajtën farë. Unë pyta dikë, se tash nuk e ndjek dhe e sportin, por më thanë që të Laçit na kanë keq trajtuar neve në ndeshjet më përpara dhe ne, ne nuk ju kemi bërë asgjë. Çfarë na kanë bërë ata? Kështu dëgjova. Jo se është thirrje e mire, kjo është. Mendoj që duhet ishim përmbajt vetëm sa për hir të hapjes së re. Do mos prezantoheshim aq keq sepse gjithë syt ishin te kuksi. Po. Unë gjova një tri që po diskuton të me dikë në një lokalit, thoshtë që mirë që fillun me shojt, po janë njësën pa fillu lojët. është okej, okay, është okej. Okay. Në më thënë stadium, se për mu është ndërt vetë me turma që nuk kam interes për me qenë pjesë dhe me ndjekë, se ka turma edhe në protest, pra që nuk e di se si shkon, është e stadiumit, që nuk tira, e di se si shkon. Po, edhe stadiumit nuk e di se si shkon. Dhe nuk kam ndonjë kurioztire realisht. Dhe një ndër arsye, mbase mund të ketë qenë edhe kjo. Unë kam shumë vështirë për të shoqëruar në stadion, po mendoj me ndonjë, po mendoj nipin, mbesën ose ndonjë shoqje ta marrësh me vete, dashurën e tjerë, kështu që edhe thon kjo është një ndër arsyet që pse nuk shkoj. Pse nuk kam vajt në stadion. Për çështjen e fjalorit banal është një temë që kam përshtypjen është diskutuar më shumë se sa hapja e stadionit pas kësaj, pra që kishte shumë të shara, më duket se publiku nuk priste që të kishte të tilla, nuk e di, nga që ishte stadium i ri ose për faktin që kishte të ftuar tjerë si kryeministri, ministra e arsimit, kishte të tjerë, mund të kenë ndikuar këtë apo s'ka të bëj fare. Unë mendoj që prezenca e kryeministrit ka qenë një motiv shumë i lartë. Për çfarë? Po, po gjithsesi, duke marrë parasysh që ne jemi vend konservativ, domethënë nuk e prisja që me praninë në gjithë atyre vajzave dhe grave të kishte atë shumë mos përmbajtje. Prandaj u shokova, realisht. Unë isha aty me një cep, si që më ka hije, se gjithmonë në përcep arri. Qosh. Në përqoshe. Edhe më pëlqeu kjo pjesa e hapjes, që ishte hapë si pas traditave, me vale, me muzikë tradicionale. Për mësysh, kishin të epe vlajnë... Kërë marë goldak. Êshtë vlajnë shërë të belurit, apo? Ha? Po, ka me kongën vlajnë... Se nuk e ka emrin goldaj, asë mbi emrin nuk besi që ka... A i ka Arjan Agushi. Arjan. Po, po, po që... Êshtë vlajnë shërë edhe. Nishtë, po, të kongën është vlajnë njërë. Këndimi, performanta... Nëse e ke parë. Jo, më thash, unë prita dhe... A, okej, më ndohë mëse ke parë dhe... Jo, më vonë në rrjetet sociale. Po, e pash vetëm pak edhe thash mirë që nuk e shijova live. Sepse nuk e di është. Nërë, ti merresh me muzikë vetë, je këngëtar. Si duket nëse një stadium, nuk e di sa kapacitet ka i Kuksit. Kam përshtypjen që ka performuar edhe në hapësire më të mëdha. Si duket dalësh përballë mira njerëzve dhe të këndosh me playback? Tani kam dëshirë të kem një audiencë të përzgjedhur, dhe me thënë, unë mendoj që Kuksia nuk e kanë shumë qef muzikën me kitarë. Ti jemi realist, ato të gjërin shumë muzikë tradicionale me qifte ligë, edhe pak shumë hip-hop jemi fut tani. Pra ne, nuk e di, do performoja, po nuk do isha aq komfort sa që do isha para një turme me të huaj, që e kuptojnë të mamë dhe që e pëlqenë muzikën me kitarë. Në thjeshtë kënduar i live, se më duke njëjtë sikur të kopjosh me një provim, të japësh tezën pastaj profesorit dhe të gëzosh që morë 10 pas kësaj. Pra të këndosh me playback edhe unë për vetëm nuk kam kënunër me playback sepse ideja të kënduarit live është për të rregu se sa i mirë je, sepse po këndove me playback mos hajde fare. Se dhe të këndosh me playback është një lloj si të vendosësh një shofer në një makinë inteligjente, po pra, që po e drejton, ndërkohë s'ka ditë drejtohet.
rritë të timore. Sa, po, aty të pjesë e shëverit. Sa është e mundur që të hash një gol dhe mos me shajt kundërshtarë? Pavarësisht se nuk ishte golja, në fakt, ka pas aksione. Nuk ishte golja. Po, përgjithë momenti të sharave, kur është zakonisht? Momenti të sharave është zakonisht kur ekipi kundërshtar ka optopin. Pavarësisht se ku ndodhet, pavarësisht se çfarë. Skali, thjesht. Të bëj provat. Përgatitem për golin. Thjesht është taktik demoralizuese, kupton? Domethënë, përdoren sharje, përdoren pastill, mabu, sepse nuk duan që kundërshtarit të shënojë. Kurse kur kap topin ekipi jot, fillon edhe nuk shan, edhe nxit. Nuk shan, nuk parash zakonisht. Po kur jo zakonisht, po shumicën në rast, vetëm në rastet kur një nga lojtarët për shembull ka zgënjur shumë. Shumë. Mund ta përgdelin, mendoj. A ndikon shaj? A ndikon për shembull se nuk jam i sigurt, do të korrigjo. Kuksi ka lojtarë që si më thonë, të skuadrës Kuksit, por që nuk janë nga Kuksi. Apo mund t'jene edhe shumicës që si janë nga Kuksit. Nuk e di, se nuk është se ndjek shumë futbol. A, okej, okay. Me sa di unë janë të bler. Por që jam i sigur që shumica janë të bler, po edhe shumë, nuk e di nëse kemi ndonjë nga Kuksit. Nuk e di. Dhe po mendoj, mos në base, për këta që janë të bler, është më e lehtë t'i shash, se sa një që është nga Kuksi për shemë. E shanë me letë, është interesant. Acaro më shpet me të dhe e shanë, dhe ndryshe nga një... Që është jodit. Që është jodit. Se të të njefër. Dhe të të të. Sa të më rrështë luhe. Ti thuj kontë. Ti kështë një dëmtim simbolik. Ti këtonë aty edhe. Nuk e di, jo, nuk është unë për vete, nuk jam tifoz që shaj. Unë jam shumë tifoz futbolli. Unë shohë ndeshe shpesh në lokal, nuk do e përmend se me cilin ekip jam, pasi s'dua të humbim audiencën. Por që nuk isha asë njërë lojtar të mi, po varësisht gabimeve që mund bëhen, unë do me thënë në mbështes ekipin moralisht edhe nuk e ti, thjesht kam dëshirë të shiojë më shumë lojen se sa të mërzitem. Mërzitem nëse humbas, por jo që të dalë nga vetja me... Se këto mendoj realisht, kush... A është ambienti që ty të bën të sharës realisht, në base mund edhe të ketë njerës që... Që shajnë. Jo, që nuk shajnë do i herë dhe po të shkojnë në stadium, në base të fillojnë në shajnë. Apo kanë arsye të forta këta njerës që janë nisin dhe shajnë aty. Dhe prezenca e grave, e vajzave, të duke si një kontingent që duhet t'i frenoj pak, nëse bjem dakord gjithmonë që e sharë është... Përdoret më shumë, se s'po thëmë monopolit lanisë. Po, prandaj unë thash, nga që jemi shoqëri konservative, si Kuksion, nuk e prisja që të ndodhë, sepse është shumë normale që të ndodhë kjo në përgjithë stadionet e botës. Shumë normale, kudo, bile dhe femrat vetë sharkë, që nuk është diçka që më qëdit, më qëdit që e poshtë që ndodhë në Kukës. Unë ndia shumë siklet, kur shifësha femrat duke parë njëra tjetërë. Nëse, po, në momentin që shanë të kushe. Edhe që është nuk shumë si në siklet. Qa përkë. Por, nëse do kishte bërë gola Kuksi, do ishte shava pak? Apo? Jo, nëse do kishte bërë gola Kuksi, nuk bëse që do. Nuk okay, dësha. Sharje do kishte. Êshtë e pa evitushme, si do mos kulim me Laçin. Me Laçin. Êshtë e pa evitushme. Gjithmonë, kemi qenë historikisht që kur jemi futë Super League, me Laçin kemi shumë probleme. Unë majme në dhe një ndeshje që kam pas njëk vetë në stadion. Kemi pas qenë, kemi pas loz me Lushnjë. Dhe atëherë patë të skalu situata. Kapë ngurt, objektet forta duke gjujt nga tifozëri janë tifozëri. Ka pas edhe... Ku i gjithë ngurt, falj? Apo pasi të dalë? Ka qenë stadiumin ku kemi qenë kategorit parë. Kemi qenë kategorit parë. Nuk ka qenë ndërtu në stadiumin parë. Janë stolat për e gurë. Po, stolat për e gurë. Meshim nga një tullë aty, një karton edhe e ullë. Edhe, po... Hera fundit që maj menun që pati e skalu, maj men edhe një rast kur mduket kemi lujt me Partizanin edhe unë vetë kam qenë pak më i ri edhe kemi pas njëk autobuzin e Partizanit në gurë. Kam qenë unë pjesë e turbë. Nuk jam krenar, po kam qenë pjesë. Qërë ndodhin? Po, na iku autobuzi, po që ne tem të më... Pastaj kemi ndjek poshtë deri te ura. Mi zbëjt poshtë. Ndjekëm deri në hanë podë. Seriozisht, ndjek për ndjekët. Deri te ura poshtë, kemi zbëjt nga përsa.
Pastaj kur doli të ura ju të dashë të rizë, dhe që ta ka vëgurit, t'i bje më fort. Pasa qënë në ca prototipa që është në gurin largë. Edhe të ndonë, nga largë, nga turizmit dheri të ura. Ata në vitë partë të turizmit, t'i gjitë autobuzit shumë të fort. Po, dhe me thanë, është shkryta, po për këta është dëmtu autobuzit, shoferi, dheri sa persona ishin përshë. Nuk përse e mbajmën këtë pjesën, po që thjesht e di që e kemi bërë këtë. Dhe me thënë e keni ndjek nga stadiumi Guksit. Nga stadiumi, po jo, deri nuk e kemi ndjek. Ju kemi ndjek parë. Se duhet një procedurë, se lojtarët mbarojnë ndeshje, ndrohen, bëjnë dush aty dhe dalin. Ne nuk e dinë se qaj fërët. Nuk e dinë se qaj fërët. Këtë që e në lo. Dhe më kërë mendoj tani, mendoj që ka të bëjë shumë e pjesën e edukimit se të rritë shqiptarën shumë të lënë mazdorë. Unë nuk i ve faj për pjesën që reagojnë kështu, sepse nuk merret kush me to. Unë kam pa që prishin koshat, prishin stolat. Vete stolat, kot. Prishin shumë kot. Janë shumë të frustrum për faktin se nuk kanë me qëfar merën, edhe nuk i ve faj. Duke të qudishme nga pikpamja një personi që është në punë, është i zënë, ka fëmijë, ka gjëra për të marrë, lexon, merret me aktivitete të ndryshme, po për një person që nuk ka çfarë bën, unë mendoj që është shumë e arsyeshme. Personalisht. Okej, cila nga tribunat që janë të ndara besoj, apo tribunat, cila nga tribunat shan më shumë zakonisht? Nuk e di. A qëllon që tribuna VIP të shajë më pak ose më kultur? Jo, tribuna VIP, tribuna këtej, se çu i merr kjo, nuk shajnë atë. Okej. Okay. Do me thonë, asë nuk bëjnë tifozlik, thjesht ullën dhe shojnë, shumë pak më në portalin, janë njërës që thjesht të shiojnë lojnë aty, nuk është se marrën shumë vesh nga futbolle, shumë mica. Pjesa dërmuse janë nga armata e Veriut, të pjesa Sibje, tani, pjesa përëndimor. Nuk e bëjt do të shatë. Anë nga shatë. Anë nga shatë. Do me thonë, këto bëjnë tifozlikën më të madhë, gjatë gjithë kohës. Janë të organizuar me daule, me bëri, edhe bëjnë maksimalisht tifozlikë. Më pëlqenë, për që janë shumë të organizuar. Ja duhet ka nevojë. Ka nevojë për shpirt, skuadra. Imaginaje si kur për një moment, për shembull, gjithë lojtarët që janë fush, pjesë marrës të dy skuadrave, të kthehen dhe të shajnë tifozësh. Qa më ndohë? Bashkë me arbitrin. Ka pas raste. Jo lojtar. Jo lojtar gjithë bashkë, po ka pas raste që një lojtar i ka shajt tifozat, është hero. Ju ka gjuajtur në lojë. Jo, është përjashtar. Përjashtar nga klubi jot. Po sepse nga tifozëria varet një ekip. Si mund nuk mund t'i kthesh kundër tifozave sepse tifozat paguajnë biletat, rregullojnë ekonominë e klubit, sigurojnë blerjet e vitit të ardhshëm. Domethënë sigurojnë çdo mirëmbajtje të ekipit. Si mund t'i shash tifozat? Po pavarësisht se ndoshta normal se njerëz janë edhe lojtar, edhe nganjëherë tifozët përfshihen, po lojtarët duhet ta dinë se çfarë do të thotë të jesh tifoz. Duhet ta kuptojnë që edhe po paguhen me shifra shumë të mëdha. Edhe këto janë pjesë e lojës, edhe sharjet duhet të dish që janë pjesë e lojës edhe duhet vazhdosh karrierën. Nuk e pse është tifoz. Pse arbitri do shajnë atë? Po arbitri shon kështu, nuk them. Se i futen në fushë. Ati në kukës janë futë në fush. Unë kam ikë pjesën e dytë, unë pash vetëm pjesën e parë. Sepse ishte lojë shumë e dobët. Por mendimi tim ishte lojë shumë e dobët. Nuk ty të reakcion nga gjithë lojë, nga të dy ekipet. A të dy ekipet. Thjesht që akullonin topin, në jaksion. A dhe 90 minuta mos më arrit në bëj gol. Po pra, aksionet të vakta, tek tuk kishte në një pasim që më pëlqente, po të trish 25 minuta për të parë një pasim të mirë, për mendimin tim është mbi koha dhe ika. Ika që pjesën e parë, edhe nuk e dija që qa ka ndodhë, unë e kam parë me vonë që tifozat kanë hy dhe kanë sulmu kriministri. Arbitrin? Jo, kriministri iku, se nuk i pëlqe ulojë. Të e kapë, kjo. Iku dhe që s'kapëm të kriministri. Iku më bashkë. I thash, a ke rrugën këte, oke, hajde ikim bashkë. Kishte i kryeministri, nuk kanë ndenjë deri në fund? Jo, jo. Bile, minutat e para kanë ndenjë kryeministri, folja ato që kishte për të thënë. Morën ca topa vënë në shkrim, kështu. Po, ca bluza që më vonë do i hedhin kosh. A mendon se këto do të, mendon që do i përdorin ato bluzë? Jo, s'ka shans.
Ai që për kryetare e emocionu shumë. Dhe... Ato mund t'i përdojnë për këtë vinë për zgjedi. Për me kërku votën. Me plus në... Me vesh trikër. Po, me. Trikën blu. O, një stadium i ri pas një gol, është një loj si me t'ardhë në shpi një miku i ri dhe mos me ndru as një laf. Qera në lëgji. Gollat janë pjesë të spektaklit, neve na duhen pikt. Neve dhe me në kemi shumë të rëndësishme për pjesën e Europës. Sepse nëse lëshojmë pikë këshu në ndeshje të rëndësishme, do ngelim jashtë. Do më thënë, stadiumi është rregulluar për këtë pjesë. Vetëm që të luajmë ndeshje europiane këtu në Kukës. Edhe të ngelim jashtë është shumë paradoksal. Jashtë është këshu jashtë. Jashtë e rëndësishme, të ngelim jashtë Europës. Është shumë, do më thënë, duhet pa tjetër të sigurojmë kualifikimin në Europa League. Se në Champions League, jo. Sepse ka siguru tjetër kush. Por që... Unë mendoj që më rëndësishme është pikë, sikur edhe 1-0. Unë do preferoja 1-0 sesa, ku diun, të bëjë loj spektakolar dhe mos bëj asnjë gol. Sa 2-1. 2-1 ka lidhje rezultati. Do të jetë fitore, rëndësi ka të jetë fitore, nuk ka rëndësi se sa gola bën. Nuk më intereson spektakli kur janë pyetje kualifikimi për Europë, se unë jam vetë tifoz futbolli dhe kështu e gjykoj. Ka pas raste kur ekipi im ka bërë super loj edhe është eliminuar, për shkak se nuk ka pasur finalizim. Ka pas raste ku ka bërë loj skandaloze dhe është kualifiku. Edhe me ato jam kënaqur më shumë. Stadiumi si të duk? Stadiumi ishte... i mirë. Unë nuk kam qenë. Dhe me ta i pranushëm, një impjant që siguron shumë... Dhe me që siguron çdo gjë që siguron edhe stadiumet e vogla europiane. Stadiumet e ekipeve të vogla. Më duk interesant. Po për pjesën e tifozave që hynë në fush për të sulmuar... arbitrin. Po vetëm për arbitrin janë fut. Po për një... vetëm për arbitrin, edhe lojtar. Për një rob. Po lojtar, nuk e di, po edhe arbitrin. Arbitri është fokusi kryesor. Nga Laçi ishte arbitri. Ti nuk shef futboll, si mendon? Ti po ti je arbitër, si do ndihesh? Jo, unë s'do. Unë s'do po ja do të shihin një turm. A se din nga do kisha ikur, është. Po pra i rrethuar nga katër anë me tifozë. Gjithë. Nuk e marrë vesh, në qatë lojë sulmi mund tjetë. Duhet gërmosh. Duhet gërmosh. Që ti ish? Gërmosh dhe dalësh të spitali. Shtetë mërsh, në... Shtetë lejt me hy nga skalat e stadiumit në fush? U duke të e lejt. Po të kërcesh... Mund të ketë ndo një thyrje të vogël, por që... me gjak të cëtësi në aty e shkonë një skajit. Po, mpihet, nuk e dalën dhimbe. Po, imagino edhe mu vra, për shembul, sa mund të kapi i nati me arbitrin. Edhe... Vra se gjak të cëtësi... Të një këtë ju ajo e acarohër, se gjësë ma isha të një këtë ju e shi qam në dhe... Edhe të shkarkohësh prapë. Po, kam qeni vogël, ku më ndjekshin shpisë për në dajak të mirë, edhe kur u vritëshin nëse urzoshin, mbreshin dy fish. Se edhe urzoha dhe është të të një këty. Që është në tjesë onë. Këshu më arbitri. Po arbitri sot... sot është, në më thëmë. është qakullon. Dë më thëmë, po talë që është... Existon. E të në drejtë, apo... Dë më thëmë... A pi uj. Hyrja më... Më skandaloze që mund të këshim bërë. Është shumë bukur mënyra se si koordinohen, se si janë harmoni me njëri tjetrin. Kupton se po fillim ti fillosh nisin si të pak, kupton? Ku e din ata ku është fokusi jonë për shembull? Për gjona jo, po. Ku e din ata për shembull nëse i pari do shaj motrën apo gruan e arbitrit ose po, rrofta po, i pari e thot atë që ka për ta, pastaj tjerët e dëgjojnë dhe fillojnë edhe ato. Pastaj nuk është se llogarisin gjithë njëkohësisht. Po, unë të kjo pjesa më bënte shumë me qysh. Kush është dirigent? Se pjesa e tifozave të armatës i thonin tribunës që qohën edhe ju, këpëton. Po këto së reagonin farë. Pas shumë përpjekish e lenin, a këpëton nuk. Qohën edhe. Ja, qohën e tribunë, qohën e tribunë. Ato nuk lëpiste e farë tribunë. Tu ndua, kjo përpjekit të shpërume. Në një, bënd të nëjë lëvizje, kap të ajë tjetëri anash, ullu. Ullë se nuk është klani jo. Mos na përzi racët. Ishte shumë me lezishme. Po vetëm ajo më pëlqeu, dhe më në gjithë eventit. Po si kur mjotur arbitrit edhe arbitri me shku me ufshej pas kryetarit bashkisë.
Më ka ca vjetë. Po zëmë. Po drama shifë se më refën. Mund të fshejet, apo? Mund të dhejt. Mund shkoj e thotë në dërë tane. Jam bes tane. Jam bes tane. Po iku e drama. Nërë dhe po ta marim hole hole. Gjitha këto sjellje që përmendëm, që do i klasifikoja deri diku te deficite të sjelljes njerëzore, të sharrat në korë, të futurit brenda, të kapërcyerit nga stolat, aty ku kanë vendin tifozat në fush, ku është e lojtarëve dhe ndjekja për të kap pas arbitrin ose ata që në pamundësi nuk e kapën dot, por kanë arritur që gjuajnë objektet dhe sendet forta që nga vendi i tyre në stadium. Thjesht duhet thënë që kjo s'ishte barazim. Nuk ishte një barazim. Nuk ishte një 0-0, po ishte një kajde autogoli për portën tonë. Kështu që duhet përpiqemi që të kemi sa më pak autogola të tillë dhe sulme sa më shumë, por ka e marra me fjalë. Sulme me fjalë dhe me top. Po, nuk fitojmë. Atëherë është fitore.